Ja video e Luiz Ejllit, ku në një pjesë të live-it a I thot që nëse Kozaku në kanë rra një herë, a e cepar rra dhe unë. Luizi me shkak nga kjo gjë, sepse një kamarjer e nga cman, dhe si gjithukut a I e këtheru me ironizim. Por, si gjithukut, Luizi nuk e di që Kozaku është një I famshëm tashmë, dhe se nuk I ka ardhur as pak mirë. Qo, shumë, I pasa mormali... Jo, si në ty, I pasa mormali për mu, 73.000 lajë. Shka në të mundan? Jo, për ty, po prit edhe pak se të shkosh 4 milion. Që jema janë lajë, ma? Ama... Për atë zëtë, shhh... Qa shtej? Qa ti bëja ti? Se njof, ma. Ha, qa me I bëja ti? Kod ma ti pëshu? Ha, ti pëshu, ku I njof, unë mërë shpjert. E qa me bëja, me e rohe luna? Kujtës... Kujtës, ja. Ja, me kjarën të shi. Tuk se kurash. Me kjarën të shi. Shie, unë nuk e puthi poshku, i 100.000 live. Ja, 77 lina, 77. Ku hapi more komentet, ku janë komentet? Ku hapi komentet dhe? Ku s'di ka përdor live-in, po? Po ju me sa dokumente të kjarën, atëherë ne jemi të qetë. Më fale se ju kam qitë punë. Prit, Lui, puthet dashnin. Po pra? Ja, janë të ikja, 77, 75, ja, ikën.